Berisha është mbledhur dhe grupi i li themelimit parlamentar, por që në epiqendër të nisjet të sesionit të li parlamentar, pra nga ana e li themelimit kërkohet edhe bashkimi me atë që njëtë ndryshe si grupi i Gazmend Bardhit. Për më shumë detaje, kolegja Daniela Maloku. Për shëndetje, Daniela, ku është vendosur theksi pas përfundimit të mbledhjes grupit që drejtohet nga zoti Berisha? Nërdit të përshëndes, Sali Berisha ka vendosur që të mos krijoj grup të vetin parlamentar në prag të njësjes së sesionit të ri parlamentar, pra në datën 4 shtator, por do të kërkoj strehim në grupin parlamentar të Partisë Demokratike që kryetar grupi ka Gazmend Bardhin. Sali Berisha në konferencën për gazetarët, pak pas i ka përfunduar edhe mbledhjen me deputetët të cilët e përkrahin këtë të fundit, ka deklaruar dhe ka njoftuar se deputetët unanimisht kanë vendosur që të mos krijohet një grup i tyre parlamentar, por të kërkohen negociata me zotin Bardhi në mënyrë që ky fundit ti përfshi edhe deputetët të cilët janë të regjistruar në kuvend si deputet pavarur, por që kanë dalë nga listat e Partisë Demokratike, të strehohen po ashtu në grupin parlamentar të PD-s si deputet të saj. E teksa në fakt zoti Berisha për gjatë mbledhjes së sotme ka hasur rezistencën e njësër deputetësh të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, pra që figurojnë si deputet të grupit parlamentar por që mbështesin rithemelimin, cilët kanë kërkuar që të mos lënë grupin parlamentar të Partisë Demokratike, por të kërkohen negociata me zotin Bardhi në mënyrë që grupi i PD-s të jetë një grup më i madh dhe ku rezistenca apo kundërshtimi ndaj Lulzim Bashës të jetë më i lehtë duke bashkuar forcat qoftë mes deputetëve të rithemelimit dhe qoftë mes atyre të grupimit të zotit Bardhi, të cilët nuk e njohin rikthimin e Lulzim Bashës në kryet Partisë Demokratike. Po vetë Gazmend Bardhi ka pasur ndonjë reagim? Këto. Po në fakt në përfundim të mbledhjes së konferencës së kryetarëve për gjatë ditës së sotme, zoti Bardhi la një shenjë, po themi, negociatash, duke theksuar se është për një mbledhje të gjërë të deputetëve, të gjithë deputetëve të dalë nga listat e Partisë Demokratike, duke, po themi, lënë një shenjë se shumë shpejt mund ketë edhe një mbledhje të përbashkët mes deputetëve të rithemelimit dhe deputetëve të grupimit Bardhi, pra mes grupit parlamentar të Partisë Demokratike, përjashtuar ata deputetë të cilët njohin Lulzim Bashën në kryet Partisë Demokratike, pra janë rreth 10 deputetë të cilët i mbështesin zotin Basha e që me shumë gjasë nuk do t'i bashkohen nismës së Komisionit të Rithemelimit dhe të zotit Bardhi për të patur një grup të përbashkët parlamentar. Po duket sikur në një farë mënyrë energji, lufta ndaj Lulzim Bashës ka bashkuar Bardhin dhe Sali Berishën duke marë vendimin që këto dy grupe deputetë është pra qofta ta që mbështesin zotin Berisha e qofta ta që mbështesin zotin Bardhi të bëhen bashkë për t'ju bashkuar grupet parlamentar. Ajo që mbetet enigmë është nëse zoti Bardhi do të pranoj disa kushte të domosdoshme për të bërë të mundur bashkimin e dy grupeve të deputetëve, që është pranimi në grupin parlamentar të Sali Berishës, si përjashtuar dhe i pezulluar nga grupi parlamentar me vendim të Lulzim Bashës në 9 shtator të vitit 2021, atëherë kur nisi edhe lufta brenda dy kampeve të Partisë Demokratike. Ajo që nisa të thoja është fakti që nuk dihet nëse do të ketë një mbledhje të përbashkët përgjatë këtyre ditëve, pra duke patur parasysh që vetëm 2 ditë na ndajnë nga nisja e sesionit të ri parlamentar, apo nëse do të pritet që të mblidhet kuvendi ditës së nesër me kombëtar i PD-s së Lulzim Bashës e më pas të bëhet edhe ndonjë lëvizje e mundshme lidhur me një mbledhje të mundshme të deputetëve të këtyre dy grupimeve. Po? Mirë, faleminderit Daniela për gjitha këto detaje dhe informacione, pikrisht për nesër në mbledhjen e kuvendit kombëtar të Partisë Demokratike.